AgroKMD. Firma AgroKMD me qendër në fshatin Suk 1 tregon fidan perimor me standarde të larta cilësore, me garanci për lidhje të menjëhershme me tokën edhe në kushte të disfavorshme klimatike. Sistem rrënjor i fuqishëm, lulëzim i shpejt dhe potencial i lartë prodhimi. AgroKMD. Fidanët rriten në sera bashkohore me teknologji moderne prodhimi asistuar nga profesionistët më të mirë në vend e fal një stafi me eksperiencë shumë vjeçare. Tek ne do të gjeni shumë llojshmëri fidanësh e në bashkëpunim me kompanitë më të njohura europiane. Sigurojmë jo vetëm fidanët bazë, por edhe hibride që garantojnë prodhimtari të lartë. Firma AgroKMD siguron shpërndarjen dhe transportin kudo që ju gjendeni. E jo vetëm, por marrin porosisë sipas kërkesave të çdo fermeri. Firma AgroKMD. Garancia jemi ne. Adresa Suk 1. Celular 069 34 18 335. Na gjeni edhe në Facebook në faqen me të njëjtën logo.